Jam shtëpiake. Në shtëpiake. Po. Gratë e Kushit, çfarë mund të bëjnë në fshat? Punojnë, janë të zonjat në shtëpi, punojnë, ato që kanë mundësi. Ti merresh në shtëpi apo ndoshta edhe në bahçe aty? Po dhe në bahçe kemi patjetër. Me bahçe, me fëmijë kam një vajzë të sëmurë. Çfarë ke mbjellë në bahçe? Patate, qepë, këto. Vetëm për për familjen. Përveç se për familjen, po. Vetëm për familjen. Toka keni? Kemi në 300 metra në shtëpi. Vetëm aty aty. Rreth e rreth shtëpisë. Rreth e rreth. Aty ke mbjellë këto perime. Po patjetër, e dri. Këto kemi ca pemë. Po nëse për shembull do doje të punoje, ka mundësi Kuçi për... Po ku ka këtu Kuçi të punoje, atje sheh të gjitha arat, s'punonin, ku punonin asgjë, vetëm shtëpiak punojnë. Tokat janë gjerë ose të janë të mbjella kryesisht? S'janë fare mbjellura, je, siç i kini pa rrugës kur kini ardhur, as të mbjella, as të bëra, kanë mbaruar Kuçi. Po pse kjo gjendje? Po ku e di o vëlla, kështu është, kanë ikë njerëzit, punojnë, na që kemi jetë na këtu. Vetëm bujqësi nuk ka fare, thua. S'ka bujqësi, vetëm shtëpiake, kush punon vetëm sa për shtëpi. Nëse do kishe mundësi për bërë bujqësi, po do merresha? Do merresha, po këtu s'ka njerëz, kanë ikë, kush ka më gra e punëtori, dhe të punojnë, të bëjnë. Mezi punojnë dhe tokat, atë kemi shtëpi, jo, punojnë arat, tash i kanë me gjithë kooperativa. Je e kënaqur me jetën në Kuç? Po na si në Kuçit jam në banor se Kuçit edhe jetoj në Kuç pra. Po, po je e kënaqur, kënaq kjo jeta që bën këtu? Po tani, ç'të bëjmë, këtë na ka zënë, do e heqim si s'na ka zënë. Po do e ndonjëherë mos ishe në Kuç, ishe diku tjetër, ta kishe jetën diku tjetër. Po ne, s'kemi ku të vemi se vajzat i kam, nuk kam pesë vajza, i kam të martuara, edhe jam me një vajzë në shtëpi, të sëmurë, e kam atë. Atë bahçen e ke dhe largim stresi mërzitje. Ti të dalë përjashta, e, që të qetësone, që të qetësone vllako. Se llako i themi vllajt ne. Vllako, po pse llako, po të kurësh? Llako vllajt, më të dashur, më të mbetur kështu, vllajt. Të bëj një mesazh, çfarë do kërkoje, për shembull që ta përmirësoje jetesën tënde. Po na është përmirësimu vetëm një xhade që kemi kërkuar të bënë, e s'mund na bëhet akoma, një xhade kemi nisur, ne e kemi bërë vetë që këtu e deri për te. Edhe s'na është bërë akoma. Vetëm atë do doje? Po, se s'kam me ku të dalë, vaj, burrin e kam të sëmurë, bëra bypassin në operime edhe në kanë shtëpi e kam, ça të bëjmë, jeta jonë.